Et le président de la République a répété que Kryeministri juaj ka qenë së fundmi në Francë ku është takuar me presidentin e Republikës Franceze, François Hollande. Ai ka thënë që Franca mbështet Shqipërinë në rrugën e saj, ndërsa vendimi është kolektiv dhe do të merret javën që vjen nga Këshilli Evropian. Pra do ta shohim në fundjavë ndaj urimet më të mira për Shqipërinë. Je trouve que c'est une opération qui est Është një operacion shumë i rëndësishëm dhe pozitiv. Është afirmimi i prezencës së institucioneve në të gjitha pikat e vendit dhe është një veprim shumë i rëndësishëm për luftën kundër kulturës së kanabisit në Shqipëri. Vendimi do të merret në kuadër të një evolucioni që po ndodh prej shumë vitesh dhe ky operacion në Lazarat mendoj se është veprimi i parë në serinë e shumë veprimeve të tjera.